Në takimin ndërparlamentar në Strasburg, deputetët e majorancës dhe opozitës patën sërish mosmarrveshje në disa çështje dhe ende s'kan arritur një deklaratë të përbashkët për takimin e tyre. A mendoni se ata mund ta gjejnë konsensusin për reformat e integrimit për të dërguar një sinjal pozitiv për statusin? I do hope so. That was always my message, our message, that the major... Mesazhi im, që është njëkohësisht mesazhi ynë, është që kërkohet bashkëpunim nga të gjitha partitë politike në Shqipëri për integrimin evropian, pavarësisht nga forca politike që është në pushtet. Unë mendoj se është mirë që opozita ta mbështesë qeverinë, edhe pse ka probleme. E dim që qeveria dhe opozita kanë përplasje për shumë çështje. Këto përplasje janë normale, por kur vjen puna te integrimi evropian, duhet të arrihet konsensusi. As far as the EU integration is concerned, there should be a consensus. And do you think that now there is a sort of consensus between members? A mendoni se ka një klim më të favorshëm tani në gjirin e shteteve anëtare për t'i dhënë statusin e vendit kandidat Shqipërisë apo ka ende dyshime? I personally think there is a consensus. You know, it was hard to get that consensus. Unë mendoj se kemi arritur afër një konsensusi për t'i dhënë statusin e vendit kandidat Shqipërisë. Do të ishte për të ardhur keq nëse kjo dështon për shkak të mosmarrveshjeve në gjirin e klasës politike shqiptare. Keni parasysh se jo çdo shtet anëtar është entuziast për statusin e kandidatit të Shqipërisë. Kështu që politikanët shqiptar duhet ta kuptojnë këtë, mos ndihmoni skeptikët që të fitojnë sërish.